Prokuroria e përgjithshme nuk ka zbatuar ligjin e ushtrimin e përgjegjësive të saj lidhur me përcjelljen apo marrjen e materialeve penale nga autoritetet e huaja. Kjo situatë ka sjellë reagimin e Ministrisë së Drejtësisë, e cila propozon ndryshime në ligjin për marrëdhëniet juridiksionale me autoritetet e huaja në çështjet penale. Projektligji parashikon kalimin e kompetencës së përkthimit të materialeve penale të përcjella nga autoritetet e tjera nga Prokuroria e përgjithshme në Ministrinë e Drejtësisë, pikë e cila sipas Ministrisë së Linjës është e domosdoshme në kushtet kur Prokuroria nuk ushtron detyrat e saj ligjore. Praktikisht gjithmonë prokuroritë tash kanë pavarësisht se kanë detyrim, jam shumë dakord pjesën e detyrimit, më duhet flas për pjesën praktike. I sillin të papërkthyera dhe neve u akthejmë në bazë të ligjit normal, u akthejmë që ato të përkthejnë dhe krijojmë vonesa. Tashi, kjo pjesë dhe administrimi i përkthimit që të bëhet nga Ministria e Drejtësisë. Deputeti demokrat Angelida Libeaj, ish ministri i Drejtësisë, i konsideroi të panevojshme këto ndryshime ligjore, pasi sipas tij duhet të jetë prokuroria e përgjithshme ajo që duhet përkthej në gjuhën e kërkuar të gjithë dokumentacionin. Por nga 2009 kur është miratuar ligji, ne kemi kaluar jo buxhetin e 2010-s, të 2011-s, 12-ës dhe 13-ës, ku prokuroria e përgjithshme, ulur aty ku jeni juve, prokuroria, në këtë rast, ka qenë më së kënaqur për burimet financiare. Dua të them, mos ndoshta jeni paksa të sfazuar në kohë, pra shqetësimin për mendimin tim të tej kaluar të 2010-ës, ju na vini na e transpozoni sot dhe në vend të vendosin vetë luanxirin në sytë, sepse kam idenë, që situata sot që flasim është e stabilizuar. Në konsensus të plot, demokratët dhe socialistët në Komisionin e Ligjeve, ku edhe nisi shqyrtimi i draftit, e kanë kthyer përish shqyrtim projektigjin e ekzekutivit.